Përshëndetje ju njohi me horoskopin ditor, 27 janar 2024, para shikimi astrologik. Dashë, sa më shumë që mund të ankojeni që ndroni mirë njohës për qëfar doloj pune që keni, nëse nuk jeni të punësuar në këtë kohë kini besim, shumë shpejt të gjeni një punë të re, bëhu pozitiv. Pa unë burkovje me shenjën tjetër zodiakale. Demi Dilni nga rruga juaj që jeni mësuar që bëni çdo ditë. Mos bëni ndere, sidomos ditën e sotme. Yjet parashikojnë se prirja juaj e natyrshme mund të jetë që të vendosni veten mbi të gjithë të tjerët, por sot nuk është koha për të patur një qëndrim të tillë. Binjakët Çështjet në vendin e punës të dashur Binjak do të arrijë sot një kulm shumë të vështirë. Kjo do të thotë që në vend që të jeni pjesë e një mjedisi që mund të jetë i veçuar, do të jeni pjesë e një mjedisi bashkëpunues dhe ka të ngjarë që të futeni ndoshta në një zonë lufte. Qëndroni të kujdesshëm nga komentet e ashpra. Gaforia. Prirja juaj ditën e socme do të jetë për të vendosur pa menduar më parë. Lëvizjet tuaja do të jenë të nxituara dhe të pa pallogaritura. Kjo me siguri mund të çojë në vështirësi më vonë qëndroni të kujdesshëm me premtimet që keni dhënë më parë. Në raport me shenjat e tjera zodiakale do t'jeni të prirur që të keni harmoni ditën e sotme sepse jeni në retrogradën e duhur. Luani Mos nguroni të merë një rolin e pionerit, lëvizni me gudzim në një teritor të pa eksperuar, veproni nga besimi në vënd të frikës dhe do të mbështeteni dhe do të shpërbleheni për përpjeket tuaja, shumë rëndësishme të arruani krenarin, që është një element kyç i shenjës që u karakterizon dhe në fakt duhet të jeni me kokën lart në çdo veprim dhe në çdo hap. Vjojmë me shenjën tjetër zodiakale që është Virgjëresha. Do të hasni një konflikt me dikën në vendin e punës. Sigurohuni që të afroheni drejt për drejt këtij personi dhe të zgjidhni gjërat ball për ball me të. Thashë themet për çështjet me të tjerët, vetëm sa do ta përshkallëzojmë problemin. Peshorja, aspekti rëndësishëm planetar i ditës ju bën që të jeni të vetëdijshëm për ato që në të vërtet kërkoni nga një partner, pa pritmas ju vlerësoni me qartësi të vërtet atë kombinim të tipareve të personalitetit dhe të aftësisë për të shprehur një sër ndjenjesh që vërtet ju ndezin. Në të vërtetë ju tetin duhet jeni shumë të fokusuar në çështjet tuaja profesionale. Vijojmë me shenjën tjetër që është akrepi. Ju e dini mirë se që ndjeni, por nuk doni të mendoni për të. Aspekti e rëndësishën planetari ditës ju bënë më shumë të pasigurët se si duhet i të rigoni një shëku të veçanta atëj që keni në mëndje, ose më mirë në zemrën tuaj. Qëndroni të hapur për të komunikuar sa më shumë, pavarësi sa krepi nuk është një shishën komunikative, sot duhet të bëni. Shigjetari, si do t'ju gjejë kjo datë Për ju të dashur shqiptarë, sipas parashikimit të yjeve dhe astrologët kanë se aspekti i rëndësishëm planetar i ditës ju bën të sigurt për një gjë të tillë dhe në fakt kjo nuk është një gjë që jeni të sigurt se çfarë ndodh me çështjet e interesit tuaj të dashurisë. Pavarësisht se nga cili kënd e shikoni situatën, thjesht në duket pak e pakuptimtë dhe duhet të jepni rëndësi. Britsjapi, një të gjithë dhe për ju e dashur Britsjap, sepse për ndoshta përkon që dikush në vëndin tuaj të, të punës ka të njërë të grindet me ju ditën e sot, me përve primet e ti ose të saj, janë një jashtë të zakonisht të papje, kura i qëndronit të fort dhe duhet keni komunikimin e duhur me gjdo person. Pa unë burko vjojmë me shenjën pasarë së ujorin, sot është një ditë, E mirë për të rizikuar, parashikojt kështu dhe thënë kjo në fakt duhet më ditë një tuaj të brëndshëm dhe zbatojni atë me qëllimin tuaj përfundimtar të karrierës. Tendenca juaj është të shpërndani dhe në vend të kësaj duhet të përqendroheni me një qëllim dhe të përmbani atë. Është shumë e rëndësishme që të keni besim në vete dhe të bëni hapat e dur. Peshët e 12-a zodiakale thuhet se duhet të dini jashtë zonës suaj të komfortit, pra të sigurisë. Kjo do lloj të kuptoni se duhet të ti afrojnë dikujt për ndim, në të cilin normalisht keni frik të flisni, por e rëndësishme është që kjo mund të nënkuptoj që të aplikimin për një bot profesionali dhe për një pun që me ndoni është e lodhshme për ju. Jo. Shkoni për teja saj që ju me ndoni se keni sukses dhe do të prëvoni se do të keni sukses në fushat të tjera të paparashikueshme. Falem për vëmëndjen tuaj, do të jemi për së bashku.